në durës, dëmë nga tërmeti, janë të pranishme nga do. Të shkatëruara e krejtësisht të pabanueshme janë bloqet të tëra banimi në qytetin bregdetar, dërsa shumë prej banorve janë detyruar të largohen, pasi shtëpitë e tyre nuk ofrojnë siguri për jetën. Pas akt konstatimit nga ekspertë shqiptarë dhe të huaj, pallatet u shpallën të pabanueshme e për rjedhoi banorve ju komunikua se duhet të qëndroni nëpër hotele ose shtëpi me qira. Për qiran, të gjithat ata banorë që mbetën pa shtëpi do të përfitonin bonus, por sot pas 2 muaj shkajnë dhe familje që nuk kanë arritur të marrin asnjë qendark. Më kanë nxjerr nga hoteli me grua të sëmur, jam. Tani pres bonusin. A ju ka dalë në listë? Jo. Sa kohë ke qep? Qëm datën 30 dhjetor. Dhjetor apo nuk? Dhjetor. Rreth 1 muaj. Rreth 1 muaj aproximisht. E çfarë po bën? Ku po jetoni tani? Aktualisht jetoj me qira. Qirexhiu kërkon lekët. Hasni burokracia në procedurat shtetërore? Normal që as. Për këtë zotëri, qiraja që duhet të paguaj është tepër e lartë dhe në kushtet ku ndodhet e ka të pamundur ta përballoj. Për këtë i duhet të sorollatet në përzyrat e bashkisë që të mund të përfitoj bonusin e qiras. E tretë herë që po vi këtu, thonë shkon në një komunë, nuk është konstatuar e prap e hirja, inspektimi, ku di unë për dasë vinë në asë mas letra. Unë jetë me qira. 30.000 lekë. Po ja rini ta pokon? Po ku ja rini? 300.000 lekë, po ku ja rini? S'kom lekë tani. Pra ko keq ke apliku për bonus? Ka di mui. Ndërkohë në këtë zyrë, përveç qytetarëve që janë për bonus, ka edhe shumë të tjerë që kërkojnë të mbarojnë punë për problemet që nuk lidhen me tërmetin. E gjithë kjo sjell dhërat dhe vonesa për ata që duhet aplikojnë për bonusin. Po vonesa, s'ka organizim, s'ka të tëra mungojnë. Unë tani po i dorëzoj, po vajta sot atje dhe më sorollatën ke kjo e komunës tonë. Një muaj e gjysë, dy muaj. Dhe çfarë thon? Çfarë thon? Hajde po erdhi inxhinieri. Erdhëm prap, e verifikum, bëm letër të tjera prap, edhe i prum, s'na hapi përgjigje. Të njëjti shqetësim kanë qindra familje në qytetin e Durrësit, ndërkohë nën kryetari i bashkisë Florian Tahiri deklaroi se grupet e punës ndodhen në terren dhe po punojnë për të verifikuar gjendjen e të gjitha objekteve.